ishte stadiumi Loro Boriqi për para më shumë se një viti. Tribunat të dëmtuara, stolat të thyrë, godina kryesore ku ishin zyrat e klubit, ishte kthyrë në një rënoj, ndërsa ambientet përreth të ngjanin me një stadium në zonat e luftës. Sot gjithçka ka ndryshuar dhe Loro Boriqi është tashmë një stadium modern. Tribunat janë rinovuar, ajo qëndrore dhe tre të voglat janë ndërtuar nga e para me të gjitha kushtet bashkohore. Fusha që dikur përmbytej sa herë binte shi, është ngritur më lart, janë hapur kanalet kulluese dhe tapeti vendosur për balonet dhe rreshet të dëndura. Në zonën afër tregut, ku deri dje ishte një vend grumbullim mbetesh urbane, sot janë ndërtuar tribunat e vogla, ndërsa përreth stadiumit është krijuar një shëtitore e vogël. Ky është transformimi rrënësor i ndodhur në Loro Boriqi, nga një gërmall në një impiant sportiv modern. Ndeshja e parë zyrtare do të jetë e kombëtares shqiptare me Marokun, ku rreth 16.000 tifoz kuqezi do të inaugurojnë stadiumin Loro Boriqi në fund të muajit gusht. Sërish ka skeptik, por përgjigja më e mirë për ta mbetet puna e bërë.